Një delfin I ngordhur ka dalë paraditën e sotme në bregdetin e plazhit të Durrësit. Ai ishte pikasur në thellësi nga barkat e peshkimit dhe është afruar më pas drejt bregut. Gjallësa kishte mbetur në cektir dhe për nxjerrjen e tij është dashur ndërhyrja një fadrome që po punonte për pastrimin e zonës. Pas nxjerrjes nga uji, ai u transportuan me një kamionçin. Delfini është gjetur në gjendje të dekompozuar, ndërsa nuk dihen arsyet e ngordhjes së tij.